Rikthimi i njërit prej përgjegjësve të kriminalizimit të policisë në vendin e krimit është një augur i keq për çdo shqiptar që kërkon rend, siguri dhe një polici në shërbim të qytetarëve. Ardi Veliu, ish drejtori famkeq i policisë shtetit, është rikthyer. Ai do të drejtojë agjencinë e mbikëqyrjes policore e cila kontrollon policinë për shkelje etike dhe ligjore. Si që thot populli, i varen ujkut mëlqit në qafë. Ardi Veliu është kampion i shkeljeve etike dhe ligjore. Ardi Veliu është kryepolici i akuzuar fort për lidhje me krimin e organizuar. Ardi Veliu është i zhytur në korrupsion, i paguar nga krimi i organizuar. Ai mbi të gjitha do të kujtohet për korruptimin strukturor të policisë shtetit. Ai mbahet mend si drejtuesi që futi politizimin deri në palc duke kthyer armën e policisë shtetit në një pisqoll të rilindjes. Gjithashtu Veliu është kryepolici që infektoi policinë e shtetit me virusin e prekjes së zgjedhjeve dhe të përfshirjes në vjedhjen e votës. Në këto dy rekorde të zeza, Partia Demokratike paralajmëron se Ardi Veliu është rikthyer jo për ta mbikëqyrur policinë e shtetit, por për të siguruar se në zgjedhjet e arshme ai do të jetë dora e zgjatur dhe e pandëshkuar e rilindjes në proces të tillë, si dhe për të ruajtur lidhjet e vjetra të shtetit të Edi Ramës me krimin dhe bandat. Ardi Veliu e ka mbi vete damkën e rëndë të Elbasanit në zgjedhjet e shkuara, jo vetëm peshën e vrasjes, por edhe peshën e prishjes së provave në vendin e ngjarjes. Riqarkullimi i Veliut nuk është thjesht krizë për kuadrot të ndershëm në polici, por ky është filozofia e kryeministrit, e ministrit dhe e kësaj qeverie, sipas të cilve monitorimi i policisë i lihet në dorë krimit të organizuar. Partia Demokratike e shet si të rrezikshëm dhe provokativ këtë emrim, duke ndar armën e policisë nga pisqollat e pushtetit, ne garantojmë si policë ndeshëm, ashtu edhe opinionin publik, se të korruptuarit dhe vrasit e mitit të shtetit, siç është Ardi Veliu, do të japin llogari për çdo përfshirje të tyre në korruptim apo edhe në inkriminim. Faleminderit.